Fjalë, çdo puntat një të fjalë ke. Gjithë dhe tu që flet në përdhëm, ku e shef ti në përdhëm? Të gjithë. Kam thënë jemi gjithë në përdhëm. Ti pas ke gjetë një argument, do të thënë që unë nuk di të mbaj mend se kujt i pas kam thënë tjetër që flet në përdhëm. Të gjithë ve ke. Nuk e di unë kur për këtë të gjithë, po të drejtojmë ty dhe ta kam thënë edhe tjetër kur të drejtojmë ty, ti sepse nuk ke se çfarë të më kthesh përgjigje, po merr se çfarë kam thënë me të tjerë. Merr me veten tënde.